Johnny Duarte o Kiki, edhe ma e madhe për të tri skuadrat. Të njëkis më të. Skuadrat e. Një blujtë. Urime e punjan, përver në dytë ma cuckat. Skuadra. A një kështë. A? E rënjom, kështë fyrë maja. Qekë e kena këtë. Dange, gabim, menere. E do është edhe një kupë dvogën natyrësht, urime për vendin e dytë, edhe kjo nuk është fundi, urime Matvuckave dhe vendi parë. Talibanët, kjo dhe eshën nga Roland Beqiri, 6 kurik në superfinale, po këtu në njëjtin vend, pra për si vjetë s'po themi, shihemi vitin ashëm, po shihemi me 6 kurik. Vendi për Talibanët. Urime dhe shihemi me 6 korrik. Ju falenderoj shumë.